Përshëndetje, përshëndetje miq me Zotin Takada. Zoti Takada është ish ambasadori i Japonisë, si e thon anglisht Kerovojçik, mos ndihni kontraktum në video, lutem. Relax, mister ambasador. Relax. Mister Takada është nga ambasadorët më të mirë që ne na ka ardhur. Unë flasi qik edhe për punën time se më ka ndihmu shumë për tonin. Por, Zoti Takada ka dalë në pension. Dhe unë du t'ju them gjithëve miq që ka vendosur të hapi një agjensi për ndihmuar biznesin. Dhe ka vendosur që të jetoj në Shqipëri, ka marrë një shtëpi në Gjokaj. Dhe unë çuditë miq, si ka mundësi që këta të hujnë, të gjithë që vinë në Shqipëri, të gjithë dashurohen me venin tonë. Dashurohet me Shqipërinë. Vetëm ne me njëri tjetrin nuk ka zot none që na bo për me dash. A i thash mirë apo jo? Miqtë mi, ky burr që ne na ka hap dritaret e biznesit aziatik. Tashti ka vendosur që ndihmoj gjithë biznesin shqiptar. Të ndihmoj bujqin me shumë artikuj, të ndihmoj vajin e ullirit, të ndihmoj peshkun tim, të ndihmoj industrinë e lehtë dhe ushqimore në të gjitha xhepat e saj, në të gjithë dritaret e saj. Kështu që miqtë e mi, un kam një falënderim nga zemra për këtë burr fisnik që vendosi të jetojë në Shqipëri dhe të ndihmoj biznesin. Thank you, Mr. Ambassador. Thank you very much, George. I'm very pleased to be back to Albania, where I love the mostly in the world. So, I'm also pleased to meet you again. Thank you very much. Thank you. Do t'ju lej numrin e sekretares që për çdo gjë drejtoj unë këtij burrit madh dhe fisnik, se do t'ju ndihmoj jashtë mase për biznesin tuaj drejt të gjithë vendeve aziatike. Respekt e miq. Thank you.